Selamet Mehmeta, i njohur si djalli shqiptar që furnizonte me drogë të gjithë Britaninë e Madhe, është arrestuar nga policia pas një hetimi nisur nga një ofertë e tij për t'u shitur kanabis gazetarëve të Mail. Një baron ndryshe droge, 28 vjeçari i cili e quan veten djalli, do të vuajë dënimin me 4 vjet e gjysmë për drejtimin e një fabrike të kanabisit me staf të emigrantëve të paligjshëm, që shpërndanin drogë me vlera milion pound në vit në të gjithë Perëndinë e Bashkuar. Mediat britanike shkruajnë se hetimi i policisë ndaj 28 vjeçari dhe vllajit të tij Dior, i cilësuar nga prokurorët si krau i djathtë, erdhi pasi ai ofroi të ushiste sasi kanabisi gazetarëve të Mail. Bosi shqiptar i drogës ishte rrëfyer më parë në një intervistë për Daily Mail, ku kishte bërë të qartë se çfarë ndodh atyre që guxojnë ta tradhtojnë në punën e tij, duke treguar me krenari se njëri ka prerë gishtat një klienti i cili nuk e paguante dhe se si arriti t'i merrte paratë përpara se t'i priste një këmbë.